A ishi Tironës i deklarum. Normal, jemi kundështar të fort. Po ti si ish lojtari i Partizanit vite më përpara, e tradhtove, kalove me Tironën. Tani edhe politikën bashën e tradhtove, u hodhe diku tjetër. Pse ka ish tradhtar, më shpjego. Sepse kë... Jo, kujti gjusë tradhtar, ka dalë kujti gjusë tradhtar, zote zbulu. Sepse basha më gënjeu dhe po të më gënjesh është e vështirë. Ndërkohë që këtu kemi profesor Jubin që kur të gënjen me top është kënaqësi, po jo në fjalë. Kjo ishte përgjigja për pyetjen e dytë. Sa për të tradhtuar, kujtim Gjuzi nuk tradhton këllaj, unë e dua Tiranën, po njëkohësisht kur Partizani ka qenë në kategorinë inferiore, unë kam bërë namin për të thënë që kjo është skandaloze me 6 skuadra të tjera. Kështu që nuk besoj se është konstatimi drejt, po dikush ja ka dhënë këtë informacion. Jo, mendoj që paktën te politika nuk futem shumë, do paktën Partizanin e ke tradhtuar. Le të shpresojmë që se ka. Me fjalë kur ka qenë inferiore, po kur ka qenë superiore? Le të shpresojmë që nuk do ta kemi në shtetin se ju që e keni shumë mirë për kryetarë shërbimit informativ. Ja u gjem punën gjithë. Ndan postet, ndan postet.